Kjo është rruga në gjatësi prej rreth 600 metër e fshatit Karvasari të Malishevës. Banorët thonë se kjo rrugë shpesh bëhet e mundimshme për t'u kaluar, nuk është aq e gjatë, por mbeti pa asfaltuar që shumë vjet. Është zonë që ndan komunën e Suharekës me atë të Malishevës. Kjo rrugë e cila po të rregullohet gjithashtu do të shkurtonte distancën për 11 km drejt Suharekës e Prizrenit. Problemi kësë rrugë është në kamet në fshatarë të përdurëm këtë rrugë për me shku Suharekë për Zeren, po dhe mi sini, kemi dhe ata vinë knina e në kamet në këgjë mëti e pa kry me që 10 vjetë e ma tje për asfalt janë i në kryin. Me kontributonin, po edhe pak qeveria kryesore, po edhe pak, me lëmru, kisha nga ka dhonë një farnime, që kjo asfalt e kryqe dhe të vjetin ma tjepër. Kjo ka metë qëtu që kjo 550 metra, 600 si ka ta mën, nga ka metë kusht nuk për i bjem rapa kse punë, faj, po nga mërmen që të komunës, se nga jemi të komunës. Pa kemi lip që kemi zatet ka e në kupovin për vota, për se po, Po këto këpoja s'pa kryet, po kjo banë që ko që shumë e pa kalushme, po këso are ka shpesher i ka që ta në zonë sa të vetë një të në shkollë të na. Këso are ka i ka që të lagën, në vinë të në shkollë të na që ta në zonë sa ati e kanë larkë të vitën, dhe po vinë për hatët që të në zonë sa për një me sikuri së shumë shpesher, edhe ka pas banë të kanalizim, e ty që të për anësh, po dhe ka shtru me zavë, me zavër shpesher e kanalizim. Për nërishë komuna jo s'ta ka një mu kur gjo për që Asë për që tu dhe vetë për një që atje po. Marri 600 metrë, me metrë pa ështëru asfalt, soare ka ështëru e ka lidhë, që e ka lidhë me bollak, me atje, me përshansë, 600 metrë kam jetu, dhe sa dalë unë në pojë, unë shkoj soare, 11 km i po. E që aja është problemi maj madhë. Po, a kanë komunat me zveti, si smirën vesh, që aja kam jetën. 50 kamile kalujem jo në ditë, po mesatarja mund me kalu, se këtë misin, edhe këta një shuari se me ti si këtë misin e kanë dhe misin, Malisheve, Drenice, Prishtine, se ma shpet jenë i se me ti si kënej, të rupë, sa shkon në ato strate me hinë. Në fshatin Karvasari, kohë më paru vuë dhe sistemi kanalizimit, por jo edhe për banorët e lagjës Regja, andaj ujrat e zeza, sidomos kur ka reshje, dalin në përrrugët e fshatit. Në mungon njëve mahalës, i mahalë në në shpi jemë këto. Kanalizimi është do në për mahalë, po se ofër 50 metra 60, nuk ka lidhë me to e ka qitë kanalizimi në të slivadhët. Dhe na s'kem ka me shku mo, edhe kjo këshia ose onë, s'kem ka me shku mo. Qaj e këtu me në gënë të na? Banorët e fshatit Karvasari apeluan të përgjegjësit komunal që sa më parë t'u arregulloj këto probleme infrastrukturore. Për to probleme bashkë bisedojmë tani me Skender Rahmanaj, drejtori urbanizmit në komunën e Malishevës. Mirë mëngjesi, mirë se ardhët në emisionin tonë. Mirë mëngjesi, gjatëm. Flasim prapa pak për rrugën e cila ishte problematike për banorët e fshatit Karvasari. Në fakt, kishte mbetë vetëm komunën e Malishevës pa rregulluar rrugë që nuk është në gjatësi dhe shumë të madhe rreth 600 metrë, por që problemet i ka të mëdha. Po, Merita, ju përshëndes ju dhe në gjithë në dëgjusit. Është vërtet se kjo rrugë ka nevoj për asfaltim, edhe pse gjatësia është të vogël edhe ka edhe një rëndësi të madhe. Mirë po, ne si komunë edhe nuk e kemi para po me bugjet, për shkak se kemi aplikuar Ministrinë e Infrastrukturës për me na financuar Ministrinë e Infrastrukturës. Ata na kanë lajmëruar se disa projekte që i kemi dërguar në Ajkën pranu, Tash do besoj shumë këtë javë do të kemi një takim me ta dhe të na tregojnë cilat prej projekteve ne kemi planuar. Ndërsa sa i përket si fshat, ne këtë vit mbi 2 km kemi asfaltuar, domethënë lagja Kodrali ka qenë një lagje e thellë dhe ka qenë e pamundur për ta lidhe me fshat. Domethënë ne kemi asfaltuar mbi 2 km. Po që e përmendën edhe banorët në fakt që është. Domethënë këtë vit, një pjesë prej asaj rrugë për shkak që kanë pas shumë gypa tujsjellëse ndër
jem detyru me bo me kupzan dhe sa pjesën tjetër asfalt. Gjithashtu, këtë vit ne kemi bo edhe 1 km kanalizim për këtë fshat, është të vërtit që kanë vjetë edhe pak, dhe më dhe vetë fjallë, 50 metra, nuk është ndonjë problem i madhë. Por ata ju duket banorëve që kanë mbetë anashkaluar jo, në fakt. Jo, aty kur domoja mbetë me projekt s'është bon para mos në rregull, do mbet shumë pak, se besoj shumë shpejt do ta kryjmë atë pjesë të kanalizimit. Kur mendohet gjatë këtij viti, jemi në fillim vitit që do të rregullohet edhe ajo pjesë? Po, gjithsesi. Mirë shumë, po flasim edhe pak për rrugën. Do të thotë ende nuk keni ndonjë përgjigje, ndonjë informacion të saktë se ministria do të thotë e ka para pak të rrugë apo jo? Para dy dite, ju më punë kontakt me këshiltarin e ministrit, zotin Mustafa Krasniqi, a i më ka lajmëru se disa për projekte në e kënë planon, por cilat për e tyne janë të takim takimin dhe të shofim. Në të kondit dhe të bojmë për pjekje që me marrëveshje me Suharekën edhe atë pjesët asfaltojnë. Nuk e di, qëfar marrëveshje dhe të të mund të bënim? Banorës si që ata e potencuan, në fakt komuna e Suharekës i ka përfundu të gjitha punime që janë në pjesën e saj. Këtë vetë, dhe më thonë, rrëth 1 km ministrija veç është përfundim të rrugës Pagarush dhe Bërdalal, dhe më thonë, janë rrugës që i lidhë dy komunën Suharekë me Maleshejve. Bëse shumë se këtë vitë da krymë edhe këtë pjesë të rrugës dhe më në salinë prefesari me në shurë, gjithashtu si ka kjetë se kemë edhe fshatin ngocat me fshatin javur atje. Aja është një gjatësi ma më dhe rrugës, shokim shë. Do shta nuk do të kushtoj edhe shumë, a ka mundësi komuna me bugjetin e vetë të regulloj? Në qovë se smerën do një përgjizje? Këtë vitë, dhe më në këtë vitë i kemë dikon 350.000 € për investimin kapitali më shumë se viteve tjera. Shofim, dhe më dhe më reshikim bugjetit edhe njerë mundësin. Për besëshëm se edhe ministria dhe ta ndihmanë këtë drejtim. Mirë, do të ishtë një zgjidje e mirë për banorët, sepse edhe ata vetë e thanë se rruga për të shku në Suharekën, po mund të Prizrenit për të kyç me autostradën, do të është shumë e afërt me regullimin në asaj rrugë, në të kundër të nga ta bëjnë me 10 e mëte për kilometrë. Përvec që janë shumë e afër, aja tradicionalisht mi të sishtin të lidhën madhë pjesë shumë, dhe aja kishë ndikun shumë mirë, aja dhe besaj se kemi kërgjë. Mirë, ne po shpresojmë në këto që ju po i thoni sot, më te e përbesoj banorët dhe tjena ta që do të ndjenë më mirë me regullimin e këtyre problemeve. Shfrytëzojmë rasin dhe prezencën e ju, a jemi në fillim të vitit, ta që është bërë dhe aprovimi i bugjetit, ku si vjetë du të keni edhe më te për të holla, jo ndë është ta për ndonjë shifër shumë të madhe, por cilat janë projektet të cilat do t'i realizoni sot në komunën, si vjetë po mendojnë komunën e Malishevës? Këtë vitë dhe kemi realizu shumë mirë, mbi 90% të aty në që në konë paraponë, besaj shumë qëtë këtë vitë dhe të qëkojmë dhe të jemi edhe më të sukseson. Nuk keni ndonjë emër dhe të të ndonjë bendë? Po i kemë, që se emëra i kemë, për shumë i kemë asfaltimin e rrugëve. Ta është dëmanë problemet, në Maleshevë kemë shumë minë, që në kemë në përlogje, dëmanë asfaltimin e rrugëve në përlogje. O dhëtë ju në kry, rrugë kryesore, ta është kanë vetë? Për ndoshtë edhe për juve si komunë është më letë? Problemi kanalizimeve, edhe aty kemi me investu shumë, po dhjetë dhe më në nivel nacional kanalizimeve është probleme ande. Mirë, nëse s'keni përqëtu diçka për fund? Jo, vetëm përshëndes gjithë të leshikëmu së njështë të njështë, përse që është komunën e Maleshejves. Mirë, po i kësha më thjere që ta kuptojnë se gjithë dhe herë dikush përfitë për adikuna, nuk më me ta shikoli dhe me thonë, është problemi, 50 vjetë e kanalizim, gjithashtu dhe kjo rrugë dhe të bëhat, shpesaj se jemi rrugë dhejtë. Po, në fakt, për rrugë, ata e përmendën që është 10 vite dhe thotë që kërkojnë që të bëtë regullimi kësaj rrugë, por thonë se vetëm në përzgjedje po vinë, po në apremtojnë dhe po këthejnë. Jo, është një fakt që dhe më është rrugë, është ma shumë amit që kënë besojmë si ministria dështë, se ministria rrugë në përlogje nuk në financanë. Sigurisht. I kemë dhe rrugë vëllë, si rrugë regionale që konsideruat, si ndihmë nga ministria i kemë ato, në këtash këtë vitë, dhe më këtash, i patëm në disa dame në prejvërshime, dhe më në rrëth 1 milion euro leja dame. Komuna Maleshevës ka qenë veç e prekur, më pas edhe errat bërë në disa probleme tjera. I keni identifikuar problemet? Po. Të gjitha, qëfar? Të errat, i kemë disa probleme me kulmat shkollave, si dëmbas, nërsa të vërshimet i keni nëshmu, në kohë në zitë në vërshdo shakë. Dhe qëfar do të bënim? Do t'i kompenzoni? Do të bëjmë kërkes të më ndim nga qeveria dhe të përzajtë. Sërish nga qeveria? Sigurisht.
A ka dëmet shumë të individuale të pronave private të cilat janë bërë? Po, ka, si dëmës biznesi dinëm të unë shumë, gjashtu edhe në fshatin Mirosh disa familje ka në misërin dëmëtur në shumë, një nga 5-6 familje. Po, a e në rehatuar ato familje, ju keni indimuar, keni gjetë strehem diku tjetër aty ku? Jo, për moment atë, dëmëau, ka të përdhes, u bon, dëmë, kanë pas fatë që në bërë shtepit nga dy kaqe dhe. Dhe mendoni që do të mund t'i kompenzoni të gjitha dëmet të cilat janë bërë? Me bugjetin që kemi është e pamundur. Ne si komunë do të mund të ndonjë shumë simbolike, po sinqerisht është e pamundur. Po ministria ju ka dhënë ndonjë premtim apo ende? Ministria, domethënë ministria gjoni ka qenë në vizitë. Na ka premtuar një pjesë të strëngullimit të shtatit të Lumit. Ndërsa qeveria ka premtuar mirë, po ende nuk i kemi bën kërkesën me shkrim me qytetarët të shohim çfarë do të ndodhë. Mirë. Faleminderit që ishit, suksese në punë. Faleminderit, suksese.